Ok. Monica. Coș? Coș? Bravo! I love you! Sat mir pas kanë atë çok po të shno. Po ne dalsa. Nuk të dera hyjë. Çabaksu zë dia. Ai bukur që e kam. Foto. Çabu. Nusja. Po e bukuron. Thank you. Emi ti la kujt sa ti me pas më mirë. Le lo me të mirë kokë. Se mos më marr mu, se mos më marr fata mu. Po ne, s'ka që do. Mu vesh kus marr selfie. Kus marr selfie foto Verona. A pse s'ka lidhje që jam më pas. Ja mirë. Apo të gjithë. Tjetre! Urime! Faleminderit. Pasha Allah, në mu, kur djeni foto, Verona X, ashtë vetën, dhe që ne i dalë që është vetë. Love you! Po këtë lukë. Ta pshin? Cute, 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 cute. Që tjetre ko bjerë? Që da droni ati nalë të erë? Se qasi kesë në këshë. Bravo. E bukur kënga, krejt pritë shmerit. Këtë përçmërit këshë këj kesh, këtë jali e s'ka kujtë me i varë. Vire, vire. Po, e, dhe që posë gjenu sërë.